Ja ku më keni, kam ardhur në një dyqan që ndodhet tek Oslo, do më thënë tek kryqëzimi që i ke unë lartë për në punë që tini ju të Oslo aty, më thënë të Oslo. Edhe po shof për xhup, provova këtë palton, shumë e këndshme kjo, provova një dy gjëra të tjera që dua të tregoj tani, një dy xhupa që janë shumë të bukur, por unë vendosa të marr një, që është pak më i thjeshtë, se nuk më duhet ai shumë i komplikuar. Dhe kjo është një na palton, shikoni sa e bukur. Kjo është shumë e këndshme, por ne nuk na duhen palton, na duhet xhup. Ky ishte shumë i bukur që unë provova. Ky ishte 15. Shumë për te goxha i bukur, por unë kam të bardhin si ky që këshu. Tash ta marrë, mos ta marrë këtë ngjyrë. Por që nga shkoni sa i mirë leshi. Se këta në përgjësi prishen të leshet, bëhen këshu si gogozhela, po që nga shumë i mirë. Tani, unë jam, nuk jam pro lëkurës, por edhe më dhim s'ka shumë kjo këtu. Ua sa gjuna më vinë ka ha. Dhe keni loje loje, me 10.000 lek, 15, 20, variojnë. Diving cold for so long. One touch and we're igniting. Setting fire to it all. You know these flames ain't going out. This building is crumbling to the ground. Don't think that we can stop it now. Cause baby our love is gonna fall down. You know these days ain't going. Me gjiz. Po ha një mëngjes fëmijërie që ma bënte mami të shtun djel. Vez me gjiz. Nga kuj përzjeva vezun dhe gjizun dhe ta një dojë skuq. Mëngjesi për ditën e shtun bëra gjizën me vez, proshut, salam napoletan, domate edhe ullim salat. Kjo është mëngjesi, mëngjesi pak që më kujton fëmijërin, që hanim këtë gjizën me vezë dhe salamin, por normale që mami nuk merrte napoletan, po merrte salam që atë kishte dyqani kur unë isha 10 vjeçë. Dhe ja, bukat, ja, mëngjesi po pres bukën që të theket. Dhe ju tregoj një gjë tjetër që kam marrë që fiks fare më kujton fëmijërin. Nuk e di nëse dhe juve ua kujton, komentoni poshtë. Dhe kisha fjallën jo më shumë se për këtë. Ka marrë edhe lugën që të kujtoj emocionin e ngrënjes të këti qoqo kremit. Është kështu dhe është më special, se është me dy ngjyra dhe më shumë i bardhë, se unë kam më shumë qef të bardhën, kam pasur. Dhe më thënë, unë kam një tas plot me Nutella, dhe një shishe plot me Nutella dhe se prek me dorë dhe vetë blekët. Kjo bënte 200 lek, 20 lek, dhe më thënë, për të kujtuar totalisht ndjesin e fëmijërisë. Tani do aj bukë dhe pastaj këtë do e haj si ëmbëlsirë. Se tash jam më e përgjithshme, nuk e ha këtë parën. Ta i bukë se vdicha. Edhe duket ka shumë e shishme. Edhe s'kam faj që vdicha, se shikoni sa është ora, se unë mora me editimin e videos deri tani. Dhe ora është 12. Ja unë, edhe video të mija të YouTube-in.
Nuk shijon ka më fare. Do më thënë, o e se shaqe mirë, o ne a gjëra dinim kur ishim fëmi, se kjo mu nuk pëlqen fare, po më dikë fyti. As 3 minuta pun, hopa, i shtrydh gjithë portokallet. Këto që janë shumë të mëdhaja, i shtrydh pak me më shumë vështirësi. Dhe ja, ku na formoj, diku të 300 ml me 3 kokra portokallet. Dhe librin që mora të Bookland, e paketova për veten time, ja bëra dhuratë vete, se kisha vënë këtu, se më pëlqeu shumë kjo mashka me fritën, dhe do ju tregoj pak më shumë, se asu nuk e kam lexuar, tër javën kam qenë zënë dhe e kam lënë këtu. Dhe ora është 1, tani do e hap librin, do marr laptopin, edhe do ulem pak të pi një kafe për rreth një gjysmore, një orë, siç e pim në kafe në Shqipëri, edhe pastaj do iki pak në pazari, do marr pak peshk, duke qenë se ishte shumë ftohtë në mëngjes, tash po e shty pak për na dreka, por sot në drek do bëj vetëm gjëra që kam në shtëpi, se më kanë ngel ca spinaq, më kanë ngel mërçit, më kanë ngler ca mish dërri, dhe do bëj ato për drek, nuk do marr, domethënë nuk e dia do iki te tregu, do iki do marr vetëm peshk dhe asnjë gjë tjetër që ta kem për nesër, se ka mundësi që nesër mos të dal dot te tregu te pazari se është larg. Edhe për këtë arsye po iki sot dhe do hapim librin tani që të nisim të lexojmë pak për stilin, duke qenë se po mendoj të blej ca gjëra dhe të di si ti blej sipas librit. Dhe harrova gjën më të rëndësishme. Sot ngrin sëftoti, sot si është unë që është në Tiranë, ngrin, e dikujt i thon ngrin sëftoti, ka ngrirë, është shumë ftohtë, edhe në shtëpi është shumë ftohtë, që kaj shumë ftohtë është. Që kështu pandej po i gjitë kapja, se thash se sa ta mbaj ndezur kondicioneri ngrohtë, se kondicioneri s'punon, që gjithë kohës po i gjitë kapja, pi dhe kafen edhe rri ngrohtë aty te espresso, që është super ngrohtë. Me që no, punoj me mund të unë, janë kështu të ardu energjin elektrike, pa duhet të pi dhe kafen se s'kam qumësht. Dola, do më thënë, unë dola që qëpar, vajta të kafja, të espresso të kafja lagjes, hodha videon, sepse të shpia ime mu blokua totalisht, nuk po hidhej më, interneti skandaloz, shu është kur pagon 12.000 lek në muaj, tani po dalë, do i kito ble një pal dorashka se më ngrin duart, edhe pastaj do i kito tregu që është thash, a i librim, madam shik, lëshper, shumë i bukur, edhe unë jam e skualifikuar nga i libër që te faqa e parë që ha rrugëve edhe që të qëpëllit gjatë gjithë kohës që ha këshu qojmë natën, ha orar pa orar, do më thënë do kemi, do nisim edhe ne një stil të jetese të shëndetshëm, do nisë unë, ju të inspirojnë nga unë si unë nga libri edhe kështu do kemi një zinxhir më të mirë të shëndetshëm jetese, si thoni. A libri duhet ta prini se s'bën. Është shumë i bukur. Që kështu ti kënd blem dorashka se ngriva. Dhe ja ku erdha te dyqani të shoh për impal dorashka. Më duket se provova këto para një 2 ditësh. Më duket se jam 5.000 që s'ka boj. E keni loj e loj, sa kushtojnë këto? Keni loj e loj, keni kështu të bardha. Këto janë me 2. Këto poshtë që janë shumë leckë, se këto që janë shumë janë 4. Gjyra, gjyra. Edhe gjeta. Shikoj një këto? Për që gjeta një palë të tjera, ja këto janë të para. Shosh kur e ke dorën, sa e kam dorën. Ja ku gjeta dhe një palë të tjera, po këto më rrinë pak të vogla. Numëri këmës 20, dora sa një mashkullë. Gjitha jo, jam 1,69 gjatë që kësho. Gjetëm një palë të tjera, këto ishin me 2, edhe një palë që po provon një gocë janë shumë bukra.
Ja dhe kjo goca po provon një palë, shikoni sa të bukur. Dhe ishte reja këtu, Via. Do ishte dashuruar me Viat tani. Po s'që nga në këshia më të drejtën këtu. Edhe një gocë provoj këto. Shikoni këta në kështu si fine. Shidora ime sa duket, shidora ta. Vetëm ta pikërim pjatë, në qëto 3-4 orë. Si përfundim jam midis këtyre, këtyre dhe këtyre të kuqeve, për këto së më pëlqejnë shumë. Këto janë shumë të bukura, por edhe këto. Nuk e di këto marë, tani do ju them, me 2000 lekë ishin që kështu do i marë një palë, po unë djeva mirë do vitë marë i palë tjera, vësaj. Shikoni sa e bukur, jam 5000 lekë këto pandoflat. Me filxhanin e Belës, të bukura dhe bisha. Edhe keni këtu pandoflat të ndryshme. Do shoh për një kapuç tani. Ja dhe kapuçat. Po kapelet na sa kushtojnë? 6000 lekë, kapelet janë me 4. Me 4 dhe me 6 kapelet. Ja ku fesha, u leva, dhe Gjigi do të përshëndesi. Edhe po ikë të takoj ti me motor, që kam thjesht 20 ditë parë, jetojmë në një të qytet, po rallë që jemi sa rallë. Edhe ne kësaj radhe kemi lënë nam, ka i shumë ditë pa u parë, e tani që do e shof dhe i them, motor! Si të ina dhe me ki po janë edhe una, motor! E kam arruar fare dhe më ka arruar fare. Po i kita një të takoj një vrap, do dalë me atë dhe me shoqen e vetë. Dhe ikim tek Rea. Të gjithë e një ofirë Rea mbesoj. Edhe Rea bëm video për YouTube. Edhe unë leva. Edhe nuk e të një zatritën dhe ishalla jam lyher mirë, se jam lyher për një minutë e gjysë. I kaj, se po më prejtë, se po mërë prap në telefon. Moj vogël është ky se haruja. Hajde pufi. Hajde këtu. Shëndet, u rritë. What you like to share your opinions, talking big like somebody's listening. Nobody's listening. A mundem? Dhe kësaj radhe gjeta petull me qershi më të mira në Tiranë. Kush i bën këto i lumshin duart? Ja petulla ime që kam që të njëjtën që fantazoj për këtë petull në fund të ajit sot. Lëre veten që marrë më qafë, po marrë dhe shoqen e Reas me petu, me ollën. Sa si ka mësuar, edhe sa që fi ka më marrë. Sorry, but we're not the same. No, we're not the same. Boo hoo, poor you. Please forgive me, cause I don't feel any pity. I'm fed up with lies. You wanted my demise. Now you're watching me rise. Ja, dhe shfaqja jon që do shofim. Këtë shfaqen do shofim tani. Jo ju le kryshlindjeve. Dhe sa po erdhëm te këta tri eksperimental, që është këtu pavajtur te Nobi si tek te liçeni. Dhe kemi rezervuar për 3 bileta. Dhe shfaqja e parë që unë do shoh pas Covidit, s'kam marrë në teatr që pas Covidit tani direkt do marrim biletat edhe do vazhdojmë të shohim shfaqjen. Dhe ja biletat ishin me 5. Sa po erdhëm në teatr, u ulëm në rreshti rata 9 të rreshti 3.
Një orave në freshtit 3. Në më një orave në vëndit 3. Unë jam vëndit 1, se më thënë të më ndirë jep. Edhe tani do më si. Që ka shumë dhe që më të atërin kësë më mental në kësë. Ja dhe gocat. Nuk e bino. E s'kullë va vonë. Vonë them pas ishe vena i që përpesan të në profesionit. Kur isha në rrugë të zove, në përshkuar për shkretat e natyros, si të nga hiqi me prezentoj me teatrin lokal. Altius. Dhe me premtoj që të ishe një suksesi pa parë. Fortius. Dhe pranova. Të audicionit me dyrë të mbyllurë. Kër kolegu vjeni të... është një ftohtë i jashtë. O, s'ka terri ftohtë, o i ftohtë, se u i përmëzova nga teatri, po e shumë shumë ftohtë me vërte. Gjithë rrugës nuk është se kishte shumë njerëz, edhe flokët e mi shikoni si jam bërë nga i ftohti. Tani do zhvishem, do vesh pijamën e mia, do mis do bëj pak buk, do bëjmë noodles me noodles rice, me gjërat me asortimentet e veta, edhe doa të regoj edhe juve, por vepra ishte shumë, shumë, shumë e bukur. Ua këshiloj, t'ikni t'a shikoni, do knasheni, 5.000 lek ishte bileta, ja super këshiloj teatrin, edhe pse vetë nuk kam qënë shumë aktive, më para më andin këmi pas shku më shpesh, kurse tani pak më pak, pas Covidit, por që tani e tutje do i shikoj që gjithë kohës, edhe teatrin dhe opera që po pati në një skin, tiki sa, po pati në një shfaqe, që mua të më pëlqej, tiki sa më shpesh, t'i marrë dhe juve më vete. Po i pëndërohem, të ngrohem pak se ngri. Si thasht, do përgatisim noodlesat, që janë noodlesa orizi. Do na duen një karot, ose dy si që po përdorun, një qepe kuqe, spec djeks, hurdra, lakër, edhe qepë, qepë të njoma. Do na duhet edhe mishë dëri, që unë e kam zjerë pak, ju mund përdoni që dole mishit që doni, unë e kam zjerë edhe do e presë, dhe tani do nisë që të bëj perimet. Do i presë që të qitha perimet, të tëra bashkë, do njësë do skush karotën dhe qepën në fillim, pëse do hedhë lakrë, do njësë do skush qepën dhe qepën, bashkë me mishin, pas taj të tjerat. Preva perimet dhe jo shumë të voglë, qepët, urdhën dhe specën djekësë dhe tjerim të skushim. Mishin e preva feta të hollën dhe do e skuqim, do jedhim dhe pak ujë që ta skuqim mirë me perimet. E hapëm dhe mishin, do jedhim pak ujë që unë e zjeva pak para, dhe do ta skuqim mirë. Ja nuk do sa të orizit, si ka da ju, tani do i hes që të zjenjë, të nuk duan shumë të zjenjë, dhe përqenë që janë me oriz dhe janë shumë të hollë, 5-6 minuta. Ja ku preva dhe perimet e tjera, karotën, përdora vetëm një se dy ishin shumë, edhe gjysmën e vogël të lakrës, i preva kështu të holla. Ndër këtë kohë këtu mishi është punë për mirë, është sjerë, zjeva rreth 20 minuta, dhe do i hedhim perimet e tjera.
Dhe tani do i lëj që të fuqen mirë, gjeri salata dhe karrota të zbuten të doj rreth 7-8 minuta. Lakra dhe të gjitha u fuqen bashkë, tani do i hedhim noodlesat. Noodlesat i kam lënë të kullojnë se janë kështu si plastike. Vetëm 2-3 minuta në ujë të nxehtë duke valuar edhe janë gati. Ja ku i honim noodlesat, ta përgjen mirë me të pjesën. Ta përgjeshe me një dorë me lëpis ka tigani, një të gjemi gjithë të inë. I rodhëm me dhe bishtaja të gjithë për sjeshile, e fikëm zjarin dhe thjeshtë i përgjeni sa të marin ngjyrën e njëra tjetërës. Dhe këto janë noodle sa të mija për stovë. Ja dhe produkti përfundimtar, noodle sabë. Ta një thjerë do i shërbej në një pjatë, do shërbej pak se sërse kam shumë urisot, dhe pëse s'kam kërna asgjë gjithë ditën. Sa tjeti një pjatë. Nja dhe darka, shkopin të aty, edhe të hajmë noodlesin. Në qofë se e provoni, ma dërgoni një foto, noodlesat i gjeni tek në rëndzi, ishte 1.500 lek ajo paku, e kam treguar dhe tek video para artëse, edhe kështu preferova unë t'i bëj sot, por ju mund t'i gjeni shumë receta në internet edhe mund t'i bëni. Po bëftë mirë. Dhe mirë mëngjesi nga diela ime sot. Sa po dalë t'ikim pazarit, të blej të bëjt pazarin. Shora 9, të mbaroj shpejt e shpejt, se pas e të dalë me Suzanën. Dhe sot që nga me vërte shumë ftoht, po të partën ka dalë dielli, që këshu. Edhe unë jam veshur kapuç të reza gjitha. Jam veshur mirë. Dhe ja ku njësa pazarin me hurma, me farë, 6.000 lek. Ja ku i keni gjitha. Ja ku gjetëm edhe merlucin. Si në trek të gjithë bërtasin. Sa të mirë, ja. Do më bësh. Ja dhe peshku. Qepun. Karkalica të gjitha. Po ne do marim midje. Oj, ti provojmë njërë këto fasulet. O dukan të njëra. Dhe kjo është patate për qofte. Se shkoni sa e verdë është, marim ja 2 kile. Patate kukse. Po që patatja e verdë, bëjmë qofte. Po së që esë bëhet qoftja, të marim qik. Do marim pak ungu. Ti thema zonjës mos ndajet në gjysëm. Me një qile kilja. Marim edhe një 2 pras. Marim edhe ca lakra. Nuk po e kuptoj qa ka. Ja dhe salata të gjitha. Edhe salata që nga shumë mirë. Edhe spinaci. Por spinaci kemi plot. Që kështë të bajnë vetëm salata. Ta janë këto? Kush? Këto. Ato e një milekilja. Një milekilja? Një qilekilja. Të marë salatë se... Si që ka salata, sa e mira. Pandaj vjetë të djelë në mëngjes në tregja. Gjendë në gjatë mira. Apo jo? Pritë se do marim... Marim edhe pak pras për sup. Ja dhe kërkalesim. Po marim. Dhe kocëm po e marim këtu, se ishte 500 lek më pak se poshtë. Marim dhe një kocë. Këtë një gjitha bashkë? Vërë. Ja ku morëm dhe sardele. Morëm të gjitha. Ja dhe salmon, po salmon s'morëm. Edhe drofta pa fund. Qeful, sardele. Edhe koca. Ja dhe unë me pazarin tim. Këto ditët e ftohta, është ai momenti ku që ti gjenë një rrezë djeli se unë tani dhe thua. Ata rri 5 minuta këtu mos t'i gjenë shpi para se t'bina i makinë më shtypi të lëviz nga rruga. Sa më të rruga makinave. A i moment t'i kur është ftot dhe t'i gjenë djelin, është momenti më i bukur, si me ndoni juve. Dhe erdi makina më aprishi momentin. Dhe e mbarova pazarin,
Tani po iki në shtëpi dhe do u tregoj një vrap. Tani do e lë pazarin aty, do fus peshkun në frigorifer, kur të vi do e laj, se e ka marr palar, dhe do ju tregoj dhe juve se çka kam bler, se do vishem, se do dal me Suzanën, që kështu duhet të bëhem gati. Këto janë vetëm një pjesë, tjetra është çanta e madhe këtu. Shikoni si ka ngrirë. Si kalamaj shtun. Ka shumë ftohtë është. Qesh ora 11 tani ka shkrirca. Dhe desh të va shafën. Shikoni se shafën. E mos ju thoj që se shftot sot. Kafe latte për mua, ujë për Suzanën. Ja unë dhe Suzana si lëm lekët. Sa lek ka argjuar unë? Unë kam argjuar 4700 plus 2200. Kam argjuar 7000 lek. Unë dhe Suzana, si e djel që është që kemi po kështu si rutin tashmë, ishim për mëngjes, ishim të çokolatini, si e pat. Shumë kënd që mështë të çokolatini, i pancakes ishte super fare. Zana po mërtheje në gjupin se shumë ftohtë që në ka sot. A shumë ftohtë? Hajde jepi mendimin tatë. A shumë ftohtë sot? Kam që të japë mendimin e ka dhe në termometri. E ka dhe në termometri. E shkon qaj njërimi. Tani po ikim të blejmë lurka. Maci pësh? O 900 euro maci? Hajde pësh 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 pësh. Ku jem oj? Hajde. O da shurri. Si veni maca plot. Maca. Erdha të marrë dy tulipana për vetën, t'i bëj bukur. Sa lule ka këtu. Ja dhe tulipana, të marrim shpejt që mos ta ngrim gocën. Lule pa fund, sa të bukura që janë. Ja përbim gati, ku fëllëtime të bukur. Sepse marrë nga të që duha dhe unë, edhe unë marrë. Unë erda një vitë, tu doja të mirë nga këshu, po ishtaj e goca tjetër. Do se për të cakështu. Lule, kështu, lule, lule, lule. Ja dhe lullet që mora për qefin tim për bukurin në shpi. Si
Dhe tani do ju tregoj pazarin se çfarë blem. Po e nis. Patate kuksi, sallat, presh ose pras, kungull, kamar. Këtu janë farakia, limona. Nga pazari i radhës parë kanë ngelur vetëm një pançar, një karrot dhe një moll. Kam marr këtu hurma arabie, që sa të bukura këto qeskat me këto që shuajnë këto ma. E nuk e më mend këto kukullat ruse. Hurma arabie, kam marr lajthi, që do ju tregoj një recetë tash që do bëjmë me biskota. Kam marr grosh, fasule, mora vetëm 2000 lek, thashë të provoj një razjen. Kam marr qep të kuqe, mipje, pomodorini, kopër, kam marr edhe mente, por mua më shumë më ngjajti si energjik se si mente kjo. Ja, këtu, edhe pomodorinit, mora portokale, moll, edhe llojet e peshkut, mora sardele, mora karkaleca, edhe kocë. Dhe kjo këtu, asarova, edhe lullet. Edhe kjo këtu, e gjitha e tavolina aty, dhe bluze ime që e kam vënë aty të thahet, është për gjithjavën time. Si mund të shikoni, baza është më shumë peshk këtë javë. Ndërkohë që po vija në shtëpi, pash këtë lullën aty bryashta, i kputa këto degët, e vurat e kjo vazua, mora një dy nga të lullet e bardha, i vendosa kështu, mora qyrinin, që e kisha atje, vendosa të kjo pjata lovë që kam pasur andej, këtë qyrinin tjetër, budën, që e kisha të tavolina, dhe bëra kështu këtë pjesën këtu. Që më pëlqen shumë, tani vetëm duhet të ndryshoj kornizat atyre. Dhe gjatë javës do merrem pak që të dekoroj pak shtëpinë, tani që vjen pranvera, edhe pjesën andej, se atë andej e kam lënë shumë vakët. Kam vënë një tufë me gjëra dhe s'kam bërë asnjë gjë tjetër aty. Asi kam rregulluar asnjë gjë. Dhe jashtë është 2 gradë dhe erësia me të veja, zyrësia dhe jeta, do laj gjithë këtë peshkun, do laj dhe gjithë këto midjet. Normale, budallaj s'ka brinj, që merë në me 2 gradë, me gjithë këto gjëra, me minus 2, me gjithë këto gjëra për të larë. Por, ne pse i barku im. Ja ku jam edhe unë që do laj plot diku dhe 2 kile gjërha, 1 kile midje që duan, kush ka marrë midje në njërë, duan të pak të në gjysore të lahen, me ujtë, me duart në ujtë të ftot, edhe peshkun, se tani që shumë ftot, unë e marrë peshkun pa larë, se më vjenë shumë gjuna për ato zonjat që punojnë atje dhe lajmë peshkun gjë gjithë kohës, ju mund thoni dhe ti me ujtë të ftot do e lash peshkun mirë, por unë vetëm një peshk do laj, nuk do laj gjitha të peshk, nuk e ti më ngjan sikur ndihmojnë do pak, duke qenë se në përgjithësi nuk e lajnë personat që e shesin, po e lajnë disa personat të tjerë që punojnë peshkun, edhe mua më vjen shumë keq tani në dimër dhe e marr dhe laj vetë peshkun. Ndoshta është një veprim i vogël, ndoshta shumë prej juve nuk ju bën përshtypje, po mua më duket sikur ndihmoj. Dhe tani gati që të lajmë produktet. Procesin e larjeve të midjeve ja kam treguar shumë herë, që kshu thjesht po nis nga puna tani. Unë jetë direkt në lavaman edhe procedoj t'i laj një nga një tani. Dhe vendosa të bëjt ca biskota me tërshër, me hurma arabie, me lajthi, banane dhe mjalt. Dhe tani do shtyp një vrap banane në më piru. Recetën e pashtë të Arban Osmani. Ja dhe bananën që shtypa e bëjmë kështu si qeqe dhe tani të përvazhdojmë me përbërësi. Ja ku hodha bananën te tasi, tani do hedh të shërën, duke qenë se unë kam dy lloj të shërash, do e përzij bashk. Kam nga kjo që ka ca fruta të thata, po hedh pak nga kjo. Por nga kjo është mirë që mos të ketë shumë si këto kokoshkat e misrit, se nuk e di si mund të jenë të pjekura, që kështu po i heq këto kokoshkat e misrit që s'kan ka bananën. Këto kështu. I se si lashtë ca, dhe po hetë në të shëra e thjeshtë.
Ola këto, kaq, po heth hurma arabie. Hodha hurmat duke që hodha hurmat duke qenë se s'kam shumë mjalt për t'i mbulcuar, po hedh një lug mjalt kat pak që më ka ngelur. Dhe po hedh një dorë me lajthi. Sa i thermova, sa jo. Dhe tani do i përzij bashkë të gjitha. Dhe i përzijem që sa të bëhet një masë trash. Do i hedh edhe pak të shërë. Unë këtë recet e bëj me sy, nuk e bëj me masë, që kështu shikojnë i gjërë sa këto mos t'jen shumë të buta, t'jen si masë biskota, ashtë edhe pak fare të shërë do jetë se shgati. Dhe vazhdojmë dhe përzijem. Mora tavëm, vura letër pjekje dhe tani t'i bëjmë topa pak largë njëri tjetërit. Ishte pak me ujë aty dhe pa në është kryuar kështu. E, me një dorë nuk u bën kam punët. Ja dhe 6 biskotat e mia do i bën në furrë për rreth 20 minuta gjeri sa të marrin ngjyrë. Duken ka shumë të shishme. Shikoni sa shumë lava, karkalec, peshkun, midhjet që më këputën. Salat jeshile, domate, prasin, të gjitha. I lava dhe frutat, i sistemova këtu. Dhe tani të bëj darkë. Biskotat i futa në furrë, tani gati që të gatuaj midhjet, se është një produkt që nuk reziston shumë, që kështu po e bëj direkt. Do bëj të pak makarona që ta marr me vete nesër në punë, që ta përzij me ato dhe ta marr nesër me vete në punë. Në punë vazhdojmë. Dhe ja ku nisëm në puna, si që keni vërre baza gjdo ka timi tim që e purëtë, i skuqim në kaj. I tjeri me pak kryp që të zbutit, përdora 2 qep se më këshin ngellur që dje, edhe për mos të shkuar dëmi përdora këtu të dyja. Të qepa dhe hurdra që skushu, vazhdojmë të hedhim midhjet. Kam shumë rrënë për më shkijen. Po dhe të gjitha midhjet në tigan, po i gri pak lëkur limoni, i gryrëse, ti hedh piper, ti hedh pak verë të bardhë, do i hedh dhe majdanozin që nuk e kam. Duan majdanoz, por nuk ishte në treg, do i hedh pak fare kopër, po pak fare. Përveç lëkurës, i hodha i shtrydha dhe pak limon, dhe bashdo të tani. Pak verë të bardhë. Rip. Piper dhe të gjitha, shumë e ratë. Ndërkoj që me dha andit video, se më thot mos më dërgo më këshu gjëra, është i dërkova biskota që po bëje, po shof ndesin mos më dërgo më këshu gjëra, se më bën keq, unë që i midhje, që i vdes për midhje.
Një ideja që nga shumë e mirë, që nga shumë plot, po ndihem keq që s'mora më. Dhe tani do vazhdoj të pastroj disa anamidje, disa do i lëm me kuacë, këto do e domatet pastaj. Dhe pasi pastrova një pjesë të midhjeve dhe këto po marrim valë, do hedh domatet, pomodorinit që grivën. Do i hedh të gjitha. I hodha dhe pomodorinit, vendosa mos t'i hedh kopër, se nuk e kam provuar në njërë të mendoj se nuk do shkoj. Dhe tani do i la thjesht një 2-3 minuta, sa pomodorinit të zbutet. Dhe unë këtë pjesën këtu do e haj si salcë, do më thëndoj besi tip salate. Kurse pjesën tjetër do e ndaj më 2 racione. Pjesën tjetër do e përzije me makarona. Tani do i përzije sa të marim valjë dhe domatet. Midhjet që i kam shërbyer me na një buk të thekur anash, në formë salate. Kam bërë salatën një shile, me qep, shumë qep, domate dhe limon, dhe biskotat që kanë dalë në fura, dhe shikoni sa të mira kanë dalë, po i lë që të ftohen aty, se i hoqa në fura. E tani do ha këto, salatën e një biskot. Pjesën tjetër të midhjeve kam lënë në tigan, sa të mbaroj buk, do zi makaronat që ti bëj gati për nesër.